Ne, nuk i din provat. Din vetëm të kjep gazeta, gazetat. Po të jenë të vërtet ato janë të rënda. Po vërtetësia tyre duhet dali për pare një gjykate. Nuk mund të flasim dot, për deri sa ke filluar procesi penal, është marrë kërë si pandehur, ka filluar akuza penale, më falë, por ne nuk i njojmë provat, do të shikojmë kur të dalin gjykatë, më keni gati të flasë. Fukat, në anën tjetër kur shikoni këtë 500 faqe akt akuzë, mendoni se politikanët si Ilir Meta apo Edi Rama janë të trembur me çfarë po ndodh tashmë me ish kryeministin e Shqipërisë Sali Berisha? Po, janë të trembur ose jo, pyetni ata. Ku të di unë? Ju keni eksperiencë të madhe në këtë fushë politike dhe mund nuasti më mirë se kushdo. Problemi që të rënë, një analizë politike që mund të bëjmë kësa, është që në qafë se korupcioni do shkoj dhe spaku do të amari seriosisht për të shpëtuar Shqiprin, duko njësë edhe nga fakti kë spaku nuk drejtojt nga ne, pa drejtojt nga Washingtoni, unë me dojë që do të qojnë të rinë fund, për në nukun të flasin para për kështë të s'kemi prova. Që deri tani është arrestuar sa ju për korupcion. Ju të thënë është duhet të shikoj prova që do të dalin në gjykatë. A i prezumohet i pafajshëm. Mund të marrë dhe pafajsi. Së mund të flasin para për kishtë. Kur danin prava të gjykatë, dhe të merët vendimi gjykatë, sot herë do bisedoj. Avokat, që se ne shikojmë tashmë, Sali Berisha kanë dhirë listën e drejtuesve të qarqeve në çdo vend, gjithashtu dhe Rama, në anën tjetër, shikojmë që flitet për një pol të tretë, pra partitë sobëza partisë të opozitës që mund të bëhen bashkë. Sa e mund që me shkrimi kësajt apo dhenje një oferte të re politike në opinionin publik? Mund si ka, për kur ta japin të shikojmë sa blenë. Mund si nuk e hek do të askujtë. Ato janë grupime politike, kjo ne nuk jo din programi, kur të dalin me vizionin e tyre politik, kur të dalin me programin e tyre për zhvillimin kontarë, atëherë do kemi rast të bisedojmë, të studiojmë, të shofim dhe të themi kanë vlerë apo s'kanë vlerë, si pas opinionit tim, gjithmonë. Avokat, dhe një pyetje të fundit, duket si kur zyrtarë Departamentit Amerikan të Shtetit apo dhe koordinator të korupcionit, kanë ardhur dhe kanë bërë shpesh takime me Altindo Manin duke përjashtuar politikën dhe duke përjashtuar politikën shqiptare. A është kjo një mesazh që po japin Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shoqërinë shqiptare, por gjithashtu dhe për klasën e vjetër politike? Ne kemi vetëm një provë. Kemi atë që ka thënë Blinkeni, sekretari i Shtetit. Ne do të shpëtojmë Shqipërinë nga korrupsion. Këtë duhet ta besojmë. Spakun ata e drejtojnë. Jo, ja punë, se unë atje e bëjgjyqe. Ne e kam të vërtet. Spak unë e drejton në Washingtone, të më thënë ekspertët që vinë nga jashtë. Në kjovë se do vazhdoj lufta antikorrupsion, do shpëtojnë Shqipërinë dhe Shqiptarët nga një gjemë e male. Ka që më të themi. Avokat, unë ju falenderoj shumë për kohën të edhe që ishit pjesë e kësa interviste. Edhe unë ju falenderoj gjithë shto. Kënajsi.